folja jon e radhës është folja telefonoj, që do të thot to call on the phone, specifically. We'll conjugate it in the present and future tense as always. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, in the present tense, I call, or I phone. Unë telefonoj, I call. Ti telefonon, you call. Ai or ajo telefonon, he or she calls. Ne telefonojmë, we call. Ju telefononi, you call. Ata or ato telefonojnë, they call. Some examples. Unë telefonoj prindrit çdo mbrëmje. I call my parents every evening. Unë telefonoj prindrit çdo mbrëmje. Ti telefonon mikun tënd për të pyetur diçka. You call your friend to ask something. Ti telefonon mikun tënd për të pyetur diçka. Ata telefonojnë shpesh për punë. They often call for work. Ata telefonojnë shpesh për punë. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will call. Unë do të telefonoj, I will call. Ti do të telefonosh, you will call. Ai or ajo do të telefonoj, he or she will call. Ne do të telefonojmë, we will call. Ju do të telefononi, you will call. Ata or ato do të telefonojnë, they will call. For example, unë do të telefonoj mjekun nesër. I will call the doctor tomorrow. Unë do të telefonoj mjekun nesër. Ti do të telefonosh familjen më vonë. You will call your family later. Ti do të telefonosh familjen më vonë. Ne do të telefonojmë për të konfirmuar takimin. We will call to confirm the appointment. Ne do të telefonojmë për të konfirmuar takimin. A practice paragraph using the verb in both tenses. Unë telefonoj një koleg për të diskutuar një projekt të ri dhe ti telefonon një mik për të ftuar në takim. I call a colleague to discuss a new project and you call a friend to invite them to a meeting. Ne telefonojmë shpesh gjatë ditës për të koordinuar punën. We often call during the day to coordinate work. Edhe klientët telefonojnë për të kërkuar informacion. Clients also call to ask for information. Nesër do të telefonoj menaxherin për të dhënë një përditësim. Dhe ti do të telefonosh familjen për të ndarë lajmet e mira. Tomorrow I will call the manager to give an update and you will call your family to share the good news. Së bashku do të telefonojmë për të organizuar gjithçka më mirë. Together we will call to organize everything better. Vocabulary list from today's examples. Mbrëmje, evening. Mbrëmje. Diçka, something. Diçka. Punë, work. Punë. Më vonë, later. Më vonë. Për të konfirmuar, to confirm. Për të konfirmuar. Koleg, colleague. Koleg.
Për të ftuar, to invite. Për të ftuar. Për të kërkuar, to ask for or to search. Për të kërkuar. Për të dhënë, to give. Për të dhënë. Për të organizuar, to organize. Për të organizuar. Dhe përditësim, an update. Përditësim. Kaq edhe për foljen telefonoj. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem vazhdoni të shikoni dhe të mësoni foljet e tjera në këtë playlist. And as always, if you truly want to commit to becoming fluent in Albanian in a shorter time, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I'll see you in our next video.